بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. فلندرويم الله جل شانه أطيب محمد سلامة يدرويم محمد صلى الله عليه وسلم فميلة ستي شوق بتي dhe gjithë atyre të cilët e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Edhe sot me lejnë Allah të Azogjel, fillojmë me spjegu jetën e sahabëve në dërshëm radiallahu anhum e gjmein, e që sot keme folë për një sahabi që është shumë pak i njoftën si histori e sahabës, dërsa si emën është i njoftën, nga se ka shumë emëna të tilë të sahabëve. Dhe të fjallë për sahabiju në quajtur Zaid ibn Su'nete, Su'nete me ajin, jo sënne, o Su'nete. Nga se ka emnat ndryshme për sahabeve që kanë emnin Zaid, si kurse që është Zaid ibn Thabit, Hasani, Usame ibn Zaidi, e shumë tjerë. Dërsa, sot kemë me folë për këtë sahabi cili quhet Zaid ibn Su'nete radhiallahu ta'ala anhu, që ka qenë prej e rabin dhe jehud të Medinës. Ka qenë rabin jehud dhe rabin i madh i jehudve, sa ka qenë dhe më thonë fiset jehudën Medina. Ka qenë në mezlis kë rabini, kë sahabi ju Zejde, ka qenë në mezlis në Medina me rabinat e mdhaj të jehudve, duke majt një ligjerat, nga se ka ardhë prej Shamit një prej jahudive të mdhaj, rabinave shumë të mdhaj, si kurse me thonë tash me ftija i tyne, i cilë është qëtë Ibn Hajaban. Ibn Hajabani ka qenë prej njerëzve shumë të ditun të asaj kohë. Alim, djetar i madh i Tevratit, djetar i madh i Tevratit, edhe ka ardhë me jetu në Medine. Në mezhlis, duke spjegu ders, kë Ibn Hajabani, duke spjegu ders, ka qenë në mesin e ati mezhlisi edhe e Zejdi, radiallahu ta'ala anhu, Zejdi ibn Su'nete, radiallahu anhu, thot edhe, jumë që dit, thot me ardhë në këti njeri ju. Thot me lan Shamin, me lan, dhe me thonë, vendin Mesjidun Aqsa, thot ku kanë zbrit shumë libra tek Allah Azhajal, shumë libra ka zbrit, thot edhe ka qenë shumë pejgamber në atë vend, me lan thot atë vend që është shumë i bukur, ka gjelbrime, ka ujë, ka thot moti apo si më thonë temperaturat janë shumë të dobta, nuk janë shumë të larta sikur se janë në Medinë, janë temperatura mesatare. Thot me lanë atë vend, shtëpinë e ti, familjen e ti dhe më ardhë me jetu në Medina, kë Ibn Hajabani, thot, që di. Pasi që e kam baru dersin, kë Ibn Hajabani, rahimahullah, thot, e ka pyt, Zaid ibn Su'nete, radiallahu anhu, e ka pyt dhe i ka thon, thot, o rabin, o inderum, thot, që ka të ka shty, thot, të me ardhë Medina, cili është shkako, që të ka shty me ardhë Medina, për me lanë Shamin, vendin e zbritjes e shpale e vendin, ku Allahu Azhajal ka dërgu pejgamber, edhe ka dërgu libra, edhe është dveni pejgamberve edhe i librave të shpallura, vendi cili thët moti jo shumë i zbet edhe shumë mesatar, vendi gjelbrimit edhe i ujit, edhe me ardhë me jetu në Medine, cili është kako dhe që e ardhë me jetu në Medine, në moshën e shtyrë, dhe më dhënë ka qenë shumë i shtyrë në moshë kë rabini plaku. Thëtë vëllahi, thëtë nuk në ka shty, thëtë asgjë me elan Shamin, nga se si e ceke, thëtë ti, ashtu është Shami. Mirë po aje që në ka shty, thëtë me elan Shamin, nërë se ka ardhë koha e shfaqës një pingameri. Ka ardhë koha e shfaqës një pingameri, që thëtë do t'jetë vendi hijretit ti, dhe vendi i davetit ti do t'jetë Medinja, Jethribi. Vendi i davetit edhe vendi hijretit do t'jetë Jethribi, Medinja, pingamerit Alejhissalam. Por kështë ka thëtë ju mardh Medinë, nga se është ardhët, është ardhë koha që ajtë shfaqet, edhe ka fillu, thot Zejdi, ka fillu thot me i cek cilësit e pejgamberit alejhissalam të vrat, shumë cilësi, edhe i ka shtyt jehudët që kanë qenë Medinë, me besu pejgamberin alejhissalam, me pasu ato, edhe ju ka thonë se aji cili e pasan ato ka khajratët mdhaja, edhe aji cili a këthen shpinën ati, ka me pas thot një jetë të zëmët edhe dënime. Mirë po, donë Allahu Gjellu Ala që kë Ibn Hajabani, rahimahullah, nuk e arrin për nga merin a.s. dhe vdes me njëherë, do më thonë, posa që ka zbrit në Medina, edhe ka jetu një kohë edhe vdes, nuk e arrin për nga merin sallallahu a.s.
Edhe shkojnë, kalojnë ditët edhe kalon koha, edhe përhapën zanat të ndryshën Medinës se është shfaq një pejgamber në Mekë. Dhe poshtohet numri i muslimanëve, poshtohet numri i pasuesve të tij, thot ditë pas dite, thot edhe po sprovohen edhe po bëjnë sabër në sprovat e tyne. Zejdi tash po ndëgjon çdo haber, çdo lajm që ka ardhur i Mekës, po intereson shumë sepse ja ka cek Ibn Hajabani, ka thonë ky është pejgamberi që do të vjen Khatamun Nabiin, vula pejgamberve, edhe ju ka drejtu ky atij, thot ai pejgamberi arab që ne thot ja mësojnë a fëmijëve ton, thot për çdo ditë dhe i përgëzojnë ata, thot po ky është. Thot fillon me bo hijret, sahabët kanë filluar me bo hijret edhe me anë Medine, me u zndrit Medinja edhe me u vllaznu muslimanët në mesvete dhe peshë, domethënë për gëzimin e madh që është Medine. Edhe ka marr lajm që do të vjen edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam zbashku me Abubekrin radhiyallahu ta'ala anhuma. Është nis pejgamberi me Abubekrin në Medinë. Dhe sahabët po i presin gjithashtu edhe Zejd ibn Su'nah radhiyallahu anhu po e pret me gëzim lajmin e tij. Kur është ardhur në Medinë, e dinin fort mirë se çfarë pritje i ka mbaur pejgamberi alayhis salatu wassalam, çfarë përgëzime, çfarë ditë e lumtur ka qenë Medinë, dita më e lumtur në jetë, si qëtë të nejës radiallahu anhu, ka qenë ardhja për nga merit a.s. dhe dita me zezë e Medinës ka qenë vdekja për nga merit s.a.s. Thët Zejdi, thët e kom përcil mirë, thët lajmin e ti. Fort mirë e kom meditu edhe kom mëndu qështjën e ti. Thët edhe e kom përcil në gjdo vend që ka shku. Gjdo lëvizit që ka bo për nga merit a.s. Medinë, Zejdi ben Su'nata e ka përcil me vëmendje. Sepse thot, i ka cek të gjitha cilësit e pejgamberllokut Ibn Hajabani, a i cili ka vdek, thot, i ka cek, thot, vetëm dy cilësi nuk u marrit ende, thot, me i pa. Për atë dhe e kom përcil. Cila e në to? Thot, është butësia e ti, ja kalon hidrimit të ti, butësia pejgamberit a.s. mirësile, ja kalon hidrimit, edhe në qofë se njeri ju, thot, silët vrasht dhe me ta, nuk i shtën, thot, Muhammedit a.s. për vetëse falje ndaj ati njëriju ose butësi edhe mirësilje. Këto dy cilësi, thot, faljen edhe mirësiljen edhe butësin, endë, thot, së këmë patë për nga meri s.a.s. për me vërtetu të aman se është a i dërguri Allahu Gjellu A'la që Ibn Hajabani e vkacek e hodvit Medinës dhe për ashka ka bo hijret edhe ështëard dhe më thonë në Medine, edhe ështëard në Medine. Thot, një dit për i ditve ka dalë për nga meri sallallahu alaihi wasallam prej sobave, dhe më thonë prej shtëpisë ti, me Aliun radiallahu ta'ala anhu. Me Aliun ka dalë. Thot, edhe ka një prej sahabive prej së largu, ka një sahabit tjetër prej së largu, dhe i thot, ja Rasulullah, thot, unë jam filani, i biri filanit, prej fisit filanit, thot, ju këmë thonë popli tem që me besu Allahun edhe për nga merin e ti, se Allahu ju jep të mira. Mirë po pasi që e kam besu Allahun, duke shpresun të mira, thot Allah i ka sprovua me thatësi dhe nuk kam bereqet. Andaj thot ju më ardhë të këti me kërkun një ndim, se po kam fri që po dalin për i feje, që shkan hi? Për nga mirë a.s. e shikon Aliun dhe i thot Aliut, a ka ndë një gjë me ndihmu? Aliu thot, ja Rasulullah, s'ka asgjën mesin të unë, asgjë s'ka heq, asgjë për i pasonis nuk ka. Zejdi ben Su'nata ka qenë duke për cil, thot këtë rast e kom shfrytzu rastin, jëmë shku të pejgamberi alayhis salatu wassalam dhe këmë thonë, o Muhammed, thët, a bo donë me bo tregti me mu, thët, unë e pe i blej një loj hurma prej teje, në këtë afat, deri në këtë afat caktum, thët, po t'je pare tash, deri në afatin e caktum me më dhonë borqin, edhe jep një shumë të madhe të arit, pejgamberi alayhis salatu wassalam, bojnë tregti, në tregtia është e lejume, mes muslimanit, jo musliman, pa marë parasysh, fa njerëzin, tregtia është e lejume. Ka bo të rekti për nga mirë a.s. dhe i merë ato pare, atë ari, ja jep këti sahabit dhe i thëtë shkot e fisit, edhe jep ja fisit tënë, do shtë të thëtë Allah azze gjellë i dhëzën dhe i fërcën rrugën e ti. Kë Zejdi ben Su'nata e vazhdojnë thëtë, kër është ardhë koha, 2 apo 3 dit, para se me këthy borqin, jëmë dalë thëtë me sprovu për nga mirë a.s. për me ardhë dirit e këtë dhe dy cilësi që i ka cekë. Ibn Hajabani në dersin e tij dhe duke shpjeguar te vratin për cilësitë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka qenë thot pejgamberi alaihi salatu wasallam me Abubekri dhe Umeri,
edhe disa sahabe tjerë të cilët thotë ja kanë falë xhenazën një prej muslimanëve. Duke u kthyer thotë pasi që kanë kryer namazin e xhenazës, janë kthyer thotë edhe pejgamberi alayhis salatu wassalam ka dashur me ul në një muri. Ka qenë një muri. Thotë edhe një mshku thotë e kanë kapur jakat e tij, edhe e kanë shtrënguar fort, edhe i kanë sill vrazhd me to, i kanë bërtit. O Muhammed, ku je ti që s'po ma kthen borxhin? Ju thot djemë të Abdul Mutalibit jeni njerëz që nuk e këthe një borë që njeni kështu e ashtu e ashtu e ka rënu shumë për nga merin sallallahu alaihi wasallam. Edhe me vrashtësi edhe thot e kumë bëhë ftyrën shumë vrasht, shumë ashtë për jëmë silë me ta. Thot edhe jëmë kumë shiku anash, thot se cili kush janë për ata shokve ty më sparagon dikush. E kumë vrejt thot o meri thot o më ka shiku me një shikim thot si kurse në vetë tima. Edhe më ka thonë o ti njeri me përkëthy adin, me përkthye më të përshtatshme për popullin ton. Do të thotë njëri, po më duket ato që hala thot vesh dhe syt, po më duket se po mbajnë që ti ja bën ato pejgamberit alayhis salatu wassalam, edhe nuk po dëgjoj mirë thot ato që e thot. Po më duket thot se kam dëgju. Edhe se kam pa ato që ja bën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sepse vallahi po ta jap thot edhe një rast. Do shtaj pranon fenë Allah se për ndryshe thot në këtë moment thot shkon kokë aty. Pejgamberi alayhis salatu wassalam çfarë thot? Thot Omer. Thot unë edhe ky njeriu Zejdi thot kem nevojë për diçka më të mirë se sa kjo fjalë jote. Thot kem nevojë ti më këshillu mu pejgamberi alayhis salatu wassalam se si i thot, më këshillu mu se si më ja kthy borxhin njeriu. Edhe më këshillu kët njerëj se si më usjell mirë kur shkon më marr borxhin e dikujt. E jo më usjell kët sjellje. Thot edhe shko jepja borxhin njeriu. Edhe jepja edhe 20 saa më shumë për shkak frikës që ja bën njeriu. Është një e friksove njeriu. Niset Omer radhiyallahu anhu shkon më ia dhon borxhin atij, edhe ja shton edhe 20 saa më shumë. Thot për shkak që e ka friksuar për vdekje, ka friksuar kët rabinin. Ky rabini tash po e pyet Omerin dhe i thot: "Omer, të ta di kush jam?" Thot: "Jo, s'e di kush jete." Thot mirë, po çka shtyni, thot mirë, po pejgamberi alayhis salatu wassalam ato që veprove. Pse veprove thot ashtu? Pse do të shtrëngove për jaka? Edhe i bërtita ashtu edhe ofendove pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Thot Omer thot wallahi, thot s'ka cilësi që është cekën te vrat e që unë nuk e kam bë, thot edhe nuk e kam përjetuar te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përveç këtyre dy cilësive. Butësia e tij kur njeriu sillet keq me to, domethënë butësia e tij ja ka lënë hidhrimit të ti, edhe kur njëri ju silet shumë kesh me to, ajo është fales, edhe zbutet edhe silet but me njëri unë. Këto dy cilësi të tash, tash të ti pash, tash të wallahi, thot ti e dëshmitar, që thot unë e jom i knaqën që Allahu Azzawajal tjetë zotim, edhe Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam tjetë pengamerim, edhe islami tjetë feja ime. Edhe kthehen të pengameri sallallahu aleyhi wasallam dhe i thot Omerit, thot unë e thot gjysmën e pasunis, një pjesë të madhe të pasunis tem, ku me dhanë fi se birillah për umetin e pingamerit sallallahu aleyhi wasallam. Omeri thët ndoshtë një pjesë të umetin nga se umetin e shumë i malë. Këthejhen pingamera aleyhi sallatu wasallam po e shikon dhe pjo thët të dy thët ha thët qka o bo thët pse u këthyt qka o bo është friksu se mos i ka hin hako mos i ka godit Omeri nga se Omeri ka qenë ka qenë i rëzik shumë Omeri nuk ka falë fitdini la e zogjel si ka interesu atina puna heq, ka thonë mos, e ka rejo Omerin, se ka bona i sena. Oshtë friksu për nga Omeri sallallahu alaihi wasallam. Thot Omer, që ka ju kthej juve, pse u kthyt? Thot Zejdi tash, që ka thot? I thot për nga Omeri sallallahu alaihi wasallam, thot, laqad raja'tu li ashhad an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, thot, wa ashhad anneke abduhu wa rasuluh. Thot, ju më kthy, që të dëshmaj se ti e i dërguri Allahu Jalla wa Ala, edhe robi ti dhe nuk ka me merit, nuk e meriton as kush më adhuru pas Allahu Jalla wa Ala dhe nuk ka shirk, nuk ka shoq Allahu Subhanahu wa Ta'ala dhe se ti je i dërguri Allahut. Dhe se ti je i dërguri Allahut. Kjo është historia e shkurtur e këtij sahabiu vëllazër ndershëm, që më të vërtet të jap me kuptue se çfarë vlere ka pas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çfarë njeriu ka qenë, çfarë daveti ka bë me sjelljet e tij dhe me heqjen e tij. Ma shumë do shta se sa me gojën e ti, nga se ka qeni dërguri Allah, sa që edhe dikush e ka për cil, me vitet tëna vetëm me vërtetu, sa i është i dërguri Allahot, është misionari i fundit, që Allahu Gjelle wa Ala ka dërgu për njerëzin, edhe rabini kryesor, thuj se i Medines, e pranën dinin Allahu Gjelle wa Ala,
dhe i përgëzon fëmijët e vet edhe fëmijët e muslimanëve me këtë xhaber të madh, me këtë lajm të madh që pejgamberi alayhis salatu wassalam është i dërguari i Allahut edhe në Tevrat edhe në Injil, jo vetëm në Kur'anin familjar. Historia e shkurtër, insert shumë i shkurtur i këtij sahabiu me plot dobi të mëdha. Prej dobive që marrim nga ky ders, vëllezër të ndershëm, e para është daveti në rrugën e Allahut jashtë vendit nëse është nevoja. Me thon hakun, me thon vërtetën, me shpërndo dinin e Allahut, edhe jashtë vendit nëse është nevoja, sikurse që ka ndodhur me rabinin Ibn Hayyabani rahimahullah, i cili e kalon Shamin, i kalon tokat e Shamit, i kalon gjitha pasunin edhe familjen e vet, vetëm për dinin e Allahut azza wa jall. Me taku pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe me besu ato dhe me ndihmu ati kundrej armiqve të tij. Andaj daveti, nëse e sheh që vani jot është shumë me davexhi, ka davexhi shumë. Edhe nuk ka nevojë që më bëj zahmet në mesin e davexhive, në mesin e xhallarëve. Edhe ka shumë nevojë një vend tjetër, një qytet tjetër, një shtet tjetër për davet në rrugën e Allahut azza wa jall. Muslimani duhet që edhe atje ta shpërndan fen e Allahut dhe ta lajmëroj hakun, ta shpërndan fjalën e Zotit xhalla wa ala, në mënyrë që ta largojmë barrën tonë që kemi përgjithësi për Allah nesër ditën e gjykimit, se sa ne e kemi dhënë misionin e Islamit dhe sa e kemi shpërndarë fenë e Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu prej dobive që nxjerrim nga ky ders i këtij sahabiu të ndershëm është pyetja e duhur në momentin e duhur. Një pyetje e ka bë rabinit që e ka nxjerr komplet prej kontekstit ligjëratën e tij. E ka vetë mendja ka qenë shumë i mençur, edhe ky ka qenë rabin, dietari i tyne. Ka thonë, a thu valë, që ka shty këtë njëri me lanë më ratë venë? Edhe ka pytë, cila shkaku që t'i arë me jetun Medinën, Medinë është në zetë, Medinë s'ka ujë, s'ka gjelbrim, pse ke lanë shamin më ratë Medinë? Cili është shkaku? Ka vetë një pytje shumë më rëndësi, edhe ka të regu shkakun. Edhe ka ndru muhabeti kontekst, i me gjlisit ka ndru në kontrast me njëherë ka dalë, në kundërten. Edhe ka fillu me ispjegu cilësit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, shkaqet e ardhes tina kështu më radhë. Shumë është më rëndësi vëllazën dërshëm se si ja bën ti pyetjen dietarit, si e bën pyetjen që ty të intereson me marr dije, nga se ndonë ndonjëherë që një pyetje e bën dikush shumë me sinqeritet, me plot kuptimin e fjalës, me sinqeritet, që e bën me përfitu dije për Allahun xhallahu ala, edhe shumë musliman pastaj përfitojnë prej pyetjes tina. Shumë musliman përfitojnë prej pyetjes tina, nga se hapet debati, hapen tema ndryshme që ndoshta dikush asnjëherë nuk i kanë dëgjuar. Andaj mundohet që kur të vesh në ders mi bo pytje hoxhës, nga se ndo një herë dijen e hoxhës nuk mund është me nxjerë përveç se për mes pytjeve. Derse caktume mundet me dhonë hoxha, dietari, e kështu më radhë. Mirë pa jasë që ndoshtë aty të intereson, nuk e rok hoxha, nga se hoxha nuk është që jetin gajbin. Pytja jo të bënd që ti me përfitu shumë prej ti, me nxjerë prej dijes e ti. Me nxjerë prej dijes e ti. Gjithashtu prej dobive që nxjerëmi nga kujders, përmendja pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në librat e mëhershëm. Në librat e mëhershëm është vërtetuar që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është i dërguari i Allahut. Allahu azza wa jalla sunen saf na tregon. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-Tawrat wa mubashshiran bi rasul yati min ba'di ismuhu Ahmad. O bani Israil, thot unë më i dërguari i Allahut tek ju. Thot edhe cili thot e vërtetoi thot Tevrati që kanë para durve edhe Injili që do të më shpallë. Po dhe jam përgëzuar për juve, po një pejgamber që do të vi pas meje, emri i cilit është Ahmed. Emri i cilit është Ahmed, domthon Muhammed sallallahu alaihi wasallam, gazet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pas disa emra, jo vetëm një. Domthon e vërteton edhe një herë që Isa alaihi salam ka paralajmëruar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, Musa alaihi salam dhe pejgamber të tjerë kanë paralajmëruar për ardhin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe kjo është mrekulli, prej mrekullive të Allahut azza wa jall që e ka rujt fjalën e tij në Tevrat dhe në Injil. Se si Allahu i ka treguar pejgamberëve të tjerë që Muhamedi alayhisalatu wasalam do të jetë vula e pejgamberëve, vula e pejgamberëve, saqë edhe rabini në fund thot, "Komard me dëshmu se ti je i dërguari i Allahut, was-sahfat safwatu anbiya'ihi wa khatamu nabiyyi wa khatamu rasulihi." Do ti je safwatu anbiya'ihi, më i zgjedhuri i pejgamberëve të Allahut azza wa jall, dhe vula e pejgamberëve. E ka ditë saktësisht që ky njeri është vula e pejgamberëve dhe më i zgjedhuri i tyre. Prej dobive gjithashtu që nxjerrim nga ky ders është mësimi i fëmijëve tan për jetën e pejgamberëve. Jo rastësisht ne shpjegojmë historinë islame. Për shkak se jo që është më lehtë të shpjegojmë historinë islame. Nga se dobi që nxjerrim nga historia islame
janë shumë të mëdhaja. Kallaj është me lexu historinë islame, me lexu historinë e pejgamberëve, historinë e sahabeve. Mirë po, dobit me nxjerr nga dersët e sahabeve, edhe me meditu dersin e tyne, jetën e tyne, shumë pak është e mundur nga gjithkushi. Andaj ne jo rastisht i shpjegojmë jetën e sahabeve dhe jetën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, mirë po kjo është këshilla e ulemave që neve ne kanë dhënë sa kanë qenë studime. Ulemat mëdhaj më eminent botës që neve na kanë dhënë këshilla që ne të shpjegojmë jetën e pejgamberit alayhisalatu wassalam, jetën e sahabëve në mënyrë që të përfitojmë jetën e pejgamberëve. Nga se po shihet se njerëzit e këtyre herë që shkonin në Medinës, javë kanë mësuar fëmijëve të vet jetën e pejgamberëve, jetën e shokëve të tyre, si kanë vepruar ata, çysh kanë bota vet, si u kanë përgjigjë thirrjes njerëzit e kështu me radhë. Andaj është shumë e udhës që ne fëmijëve tanë t'ja mësojmë historinë e pejgamberëve. Historinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, historinë e sahabeve, nga se sahabet kanë qenë ata të cilët i kanë mësuar fëmijët e tyre për jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Disa prej sahabeve thonë, "Jo kemi mësuar thot luftrat e pejgamberit alaihi salatu wasallam fëmijëve tanë, sikurse që ja kanë mësuar surën El-Fatiha." Ku ka qenë pejgamberi, cilën luftë ka zhvilluar, me kënd ka qenë, ku ka shkuar, çka ka vepruar, gjithë thot ja kemi mësuar fëmijëve tanë sikurse surën El-Fatiha. Andaj është shumë e dobishme që ne t'ja mësojmë fëmijëve tan jetën e pejgamberëve sallallahu wasallamu alaihi. Gjithashtu për dobive që nxjerrim nga këtë është dikush më pyet, cila është çështja e këtyre e këtij rabinit, çështja është e tij në Islam. Nga se njeriu ka bërë hijret fi sabilillah, është larguar për i vënë ti, i ka lënë familjen, i ka lënë gjithë ato mirat ushtar në Medinë me taku pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Çfarë vdekje kjo ka ky? A do thotë ky është prej jo muslimanëve, ja asë sikurse si. Kjo nuk logaritet që është jo musliman. Qase kjo ka qenë fejnë e Isaut a.s. haqiqaten, ashtu si gjduhet. Fejnë e Musës, ashtu si gjduhet. Dhe ka pasu e dinin e Allah të zvezer, ka ardhë me prit për nga merin, sallallahu aleyhi wasallam. Edhe ka vdek, dhe më thonë si besimtar, si kurse që ka vdek edhe Waraka ibn Nawfal Mekës, si ka thonë se që se vjen koha, kanë më nxjerr jashtë Mekës, edhe sikur të jetojsha dhe të ndihmojsha ty ashtu siç do të nxjerrin, nga se e ka ditë saktësisht se prej kujt do të del dhe ku do të shkon. Në këta njerëz janë ata të cilët Allahu Azza wa Jalla neve na lajmëron në Kur'an famëlar se ka min ehli al-kitabi, prej ehli al-kitabit njerëz të cilët i bijnë sejdë Allahut, i bëjnë ibadet e tij dhe besojnë Allahun Xhallahu Ala. Këta janë ata të cilët Allahu ka para lajmëruar që kanë besuar Allahun edhe pejgamberin e tij, edhe pejgamberin e tij, edhe nëse nuk e kanë arrit ato. Allahu Azza wa Jalla nuk jav humb mundin atyne, nuk jav humb mundin atyne. Gjithashtu prej dobive që nxjerrmi nga ky ders shumë dobi me rëndësi është që ti si musliman ki e parasysh se njerëzit pyet për cielin. Njerëzit pyet për cielin se çka po vepron, ka po shkon lëvizjet e tua, veprimet e tua, nga se ti je hoxha i shtëpisë, je hoxha ndoshta i familjes, edhe pse si je hoxh. Po krejt ashtu të thonë, nga se je praktikues i Islamit. Kret njerëzia ty nalin edhe shikojnë në ty se çfarë veprime po bën. Ka po shkon, me kom po rrin, ku po han. Çfarë ecme? Pse se ti je shembull i Islamit? Ti je shembull i Islamit. Andaj veprimi jot, jo domos është veprimi i Islamit, por tek njerëzit reflekton si veprimi i Islamit. Andaj ki kujdes çka vepron. Ki kujdes çfarë ecje që bën. Ki kujdes sjelljet e tua në shtëpi, sjelljet e tua në lagje, sjelljet e tua në qytet e kështu me radhë. Nga se sjellja jote ka shumë dikim tek njerëzit. Ndoshta ti nuk e din që dikush ato të përcjell ti, ndoshta antar më i ngushtë i familjes. Veprimet e tua janë shkak ndoshta që ai më filluam me namaz, edhe më filluam me besu Allahun Azza wa Jalla ashtu siç duhet. Gjithashtu prej dobive që nxjerr mi ka kujdes zobi tepër më madhe, rëndësia e butësisë, edhe rëndësia e mirësjelljes në Islam. Çfarë thamë më anë më pasil pejgamberi alayhisalatu wassalam, vrazh me to dhe mi thon Omerit, Omer, krye punën që e nisi. Ja. Më thënë, ishtë të rjekë mbra pa kësë, se kishë pranu islamin. Mirë po qka? Mirë sielja për nga meri sëllallari sëmë. Vëllahi më nalë me medituë këtë sahabi edhe momentet kër aje ka ka për nga meri në esratu esram për këmishë edhe ka shkun edhe i ka bërtit madhe, cili për i neve sot kishë mujtë me bërë sabër në këtë mënyrë? Cili për i neve kishë mujtë me bërë sabër? Me tartë një bërçli e me thonë o filan, apo me e bërçli në shka përthu, edhe me të shkun krejt, me t'i kap jakat. Vallahi vështirë është me bë sabër për hir të Allahut. Shumë vështirë është me bë. Mirë po ka qenë pejgamberi Allahut që butësia e tij ja ka kalu
hidhrimit ti, ja ka kalu dhe më thonë vrashësis që ndoshte mund e ka pasë ndo njëherë për nga meri së Allah shëmë pirë, po butësia ti ka qenë gjithmonë, mirësjellja e ti me njerëzit ka bo që njerëzit ta pasojnë rrugën e ti edhe ti dhe më thonë shembëltyr derin ditën e gjykimit. Gjithashtu rëndësia, prej dobive që nxjerrim nga kjo ders është rëndësia e dijes edhe e ilmit në islam, rëndësia e dijes. Ky njeri ka dashur Allahu e ka uzu, mirë po ka qenë njeri shumë i dishëm. Nuk është sikur sa ai i cili e beson Allahun me dije, sikur sa ai i cili e beson Allahun me taklid, me pasim, të babës edhe të nonës ka qenë musliman. Kurse si, besimi në Allahun me dije shumë ka rëndësi të madhe, me njoftë Allahun me dije. Cilët janë ata të cilët janë trashëgimtarët e pejgamberëve, janë dietarët. Dietarët me dijen e tyre ka arritë me besu Allahun xhallahu ala, edhe me qenë dëshmitar të Allahut subhanahu wa taala në tokë. Dietarët pas pejgamberëve. Andaj njeriu i cili e beson Allahun me dije është shumë më i madh edhe imani i tij është shumë më i madh se sa i njeriu i cili e beson Allahun me pasim të verbër ose ndoshta ka qenë familja e tij musliman, edhe ky është mësuar me shkon xhami edhe shkon xhami pa dije, pa e lexu fenë Allahut azza wa jalla, pa studiu, pa mësu Kur'anin familjarë kështu më radh. Andaj ky njeriu ka qenë dietar dhe ka pasur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam bas dijes që ka pas me lehen Allahut azza wa jalla, Allah subhanahu wa taala ka vëzu dhe ka nderu. Gjithashtu dobija fundit nga ky ders vëllazër ndershëm është vlera e shamit. Vlera e shamit. Shami ka vlerë të madhe shumë në islam. Ka hadithet shumëta që e përmendin shamin edhe përmendin vlerën e ti prej haditheve që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka përmend, idha fasada ahlu shami fela khaira fikum, në që fse banorët e shamit prishen nuk ka khair njuve, në që fse banorët e shamit prishen nuk ka khair njuve muslimanve. Andaj ka hadithe ndryshme që me lajket, me krahët e tyne, i vendosin krahët e tyne në sham, edhe hadithe tjera që zbret Isa a.s. në sham, edhe hadithe tjera që vinë pas taj për shlerimin e kodësit, e shumë hadithe tjera që vërtetojnë e vlerën e madhe të shamit që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka bërë dua për ta. Këto janë disa dobi që nxjerrëm nga ky ders i këtij sahabiu të ndershëm shumë pak i njohur historia e tij Zaid ibn Su'nata radhiyallahu ta'ala anhu, duke lutur Allahun xhalla wa ala që këto dërse të shërbejnë për neve që ne ti praktikojmë jetën tonë përditshme, të shërbejnë se si na më forcu imanin dhe se si na më u ballafaqu me sprova që ndoshta ndonjëherë neve na godasin, dhe si me bota vet në rrugën e Allahut azza wa jalla dhe me pasu të vërtetën dhe me ndjek të vërtetën deri ku është e mundur, nga se njeriu ka bëhë hijret për hir të Allahut xhalla wa ala. Nga se kur e ka pyet Zaid ibn Su'nata, ka thonë, çka u bosh kaq që ti ke kë i është përngull për shamin, mos ka qenë, thot, shkak që ju nuk keni mund me praktiku dinin Allahot në atë vend, edhe nuk keni mund me i baj badet Allahot, që do të thot se, në qofë se me një vend, njëri ju nuk mundet me i baj badet Allahot, dhe pengohet me praktiku fejnë Allahot, është obligative hijreti, me bo hijret në rrugën Allahot, dhe me shku një vend tjetër që i bani badet Allahot diresht. E lusëmi Allahot që nda bashkoj me këta njësëm dhaj, në gjenetit e ti, أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه من كل ذنب إنه هو الغفور الرحيم. جزاكم الله خيرا.